Ndalohen udhëtimet në Itali, janë rregullat e reja deri në datën 7 janar. Italia ka zgjatur shtetërrëthimin nga ora 10 e darkës deri në 5 të mëngjesit, deri më 7 janar, çka do të pengojë festimet e zakonshme në sheshet, siç janë netët e Krishtlindjes dhe ndërrimi i viteve. Orari zgjatet deri në 7 të mëngjesit, më 31 dhjetor dhe më 1 janar. Udhëtimet mes rajoneve do të ndalohen, ndërsa italianët që do t'i kalojnë festat jashtë vendit duhet të izolohen në karantinë kur të kthehen. Masa synon ndalimin e udhëtimeve për ski, kryesisht në Zvicër dhe Austri, pasi rezorteve italiane u është vënë kyçi deri në fillim të 2021-shit. Baret, restorantet dhe dyqanet do të qëndrojnë të hapura sipas afatit të shtetërrëthimit. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.